Edhe zotrin Sejdiu, pak. Pak. Zotri Sejdiu, mirë se erdhe. Oha. Më duhet më shpërtërku pak që së më vjen pak nxehtë. O, më lejoni që në këtë natë festive të gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, njëkohësisht zotit Batiri, t'i uroj ndrimin e motmotëve dhe në këtë fazë dhe në këtë bazë uroj që të ecmi përpara dhe besoj se këtu 5 vitet e kalune Kosova ka stagnu dhe ne të shkojmë përpara me Lidhjen Demokratike të Kosovës, me kush ha? Me institucionet e Republikës Kosovës dhe të çojmë përpara proceset deri në maksimal. Andaj më lejoni që në këtë fazë dhe në këtë bazë të gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, të gjithë militantëve të mi, t'ju uroj festën e Kurban Bajramit, o jo, Kurban Bajramit, ndrimin e motmotëve, duke i dëshiruar suksese, punë mbarë dhe përkushtim. Kështu që natën e mirë. Bravo, zotri Sejdiu. Edhe, ke. Faleminderit shumë, Halimi, jashtëzakonshëm si zakonisht. Keni mujtë me pa dhe te sofra e tij, mirë po sonte pak ma ndryshe. Dëshirë kisha mi të krytojnë, po s'di.